Përshëndetje, mirë se në klip dhe Piper, unë e Matjo dhe unë Indriti. Dhe sot kemi një recet me karota fantastike. Të bëjë të lojnë me karota. Bajtë me karotat. A, si a del. Iku i copë karotat. Ska gjo, të shi ke gramatura, shenori 50 gramë pa karota. Êshtë një tort e quajtëm Bugs Bunny, që është me ato lepurushat që i kanë qef karotat. Bas kemi karot që është pjesa më madhe, të bëjmë një tort kripur me karot, me pancera të mosur, me kërpudha, me gjitha, me shumë super, super, super e mirë. Merri shënim gjitha ingredientet, kemi pasë në brize, kemi mbushet, dhe pastaj vazhdojmë direkt me ingredientet për recetën. Tort e kripur me karota. Për brumin brize ju duhet 100 gram gjalp, 200 gram mjell, 70 ml ujë ftoht, një vezë. Për mbushen ju duhet 300 gram karota, 100 gram kërpudha, një qep, 70 gram paçeta të mosur, 100 gram parmigiano, 100 gram spinach baby, 30 gram rozmarin, 30 gram majdanoz, 2 thep pi hudhër, 3 vezë, kripë dhe piper. Pra, fillimisht, furrin mos harroni 130 gradë të jetë shumë i ngrohtë. Pastaj, duhen karotat për të qiruar të prerë kubike shumë të vogla. Tani, fillojmë të ndyrë karotat. Ti qiron unë i pres, e vlem shumë, apo unë qiron ti i pres? Pra, se ti e ke marrë dorën qirimin. Oke. Ja ke marrë dorën qirimit. Kushe qirimi? Kame në herë! Ole! Kude qirusi patatës e... Po t'kapi gishtet keq, t'i qiron të gishtet. Bugs Bunny në këni pa dhjetë në televizor, a i lepruqë janë karota. Po kemi dhe atë lepruqën e Playboy-t pastaj. Po ne fokuzohemi këtë që janë karotat. Kur ditë ka groba të dhe, kështë u qejtë e miko? Oje. Shikoni qëfar qirimi të shpejt. Pra karotë i prejtë, sa më të vogla pritën a që më shpejt do gatuhen. Dhe humin më pak gjyrën, pra ndaj? Yes. Pritë një sa më të holla. Sa më të holla, sa më mirë. Normalisht përdoni një thikë që i prejtë shumë mirë. Ujdes gishtat. Ujdes gishtat se ne i kemi lënd ton. Kemi lënë sa të copë zanë për guzhina në nga Italia. Jemi me gishta fazo aktualisht. Op, me protezë. Në thonë nuk e ndje fa njërë gisht, nuk e di është imi ajo. Qo? La. Nga njërë humë kontrolën e vetë gishti. Uepa. Ki qenë me shpeti kurën të rridonë? Une. Mos me bëjtë hynë turbo. Ole. Ja ka rrën e fundit. Se e bëjk të krau këshu se jam mështë të të toshko, fa, qëron shumë shpet. Pra. E, lekuret e karotave, mos i hirë një poshë, sepse zhynaf me lekuret e karotave, më të bëri, më të bëjnë shumë bilon për risotto supra. Për një lëngë përime shë fantastike. Ose, ku di që unë, mund t'i përdojni për dekor kë pjata. Iku, kjo! Por mi afton, do t'i shpëllani për parë, se mos kënë dhe. Yes, shumë rëndësishme. Tani, vjen diqka shumë e bukur. Duna duhet një mikser, si punë e këtit, për të bërë brumin. Brumi është si punë e pasta frolles, brumit frolla që i bojnë në vetësirat, vesepse kjo është e kripur. Duhet një vezë, pasta brize quet. 100 gram gjalp, një vezë, 200 gram mjell, edhe 70 ml ujë, sa më dëftof, edhe normalisht pak krip, edhe piper kë brumi. Tani, e hapim këte, okej, hedhim mjedhi, hop, do presim gjalpin kubik, gjalpin do jeti ftofte. Pas në përze, përfuet se gjeni dhe t'gacëm në përës maketë, po pëse mos t'a bëni vetë, po shumë shpet, po që duhet shumë e thjeshtë dhe shumë e letë, po t'a realizuar dhe kemi një kosto akoma më t'lirë. Dhe me thonë, do bleni një mikser që kushton dhe kuka e 30.000 lekë të vjetra, por do bëni dhe dhe gjërë, është këshu që pëse t'a bleni, si zotin të redi pasë në brize. Më mirë bëjni me, gjë e më rëndësishme. Pra, i ku kjo, mbyllim mikser një harrëshin vëmë i vukët e kapaku, se nuk e disa të reshin t'kuat, edhe grejmë mjedhin me gjalpin. Yeah! Bëni turbo! Jam e shpet se miseri. Iku, shkoni ka ik gjalpi, është bërë si punë si rërë paka shumë. Tani, hedhim një kokër vezë, jo pa. Iku, shkoni sa shpet janë, procedurat që të keni mikser, edhe pjesën e ujtë.
prep mixerin. Hop. Pastaj do na duhet pak miell si t'i ashtojmë, si të punojmë me dorë. Edhe vazhdojmë përzirjen. Pra, ndërkohë që po bëhet brumi, këtu majmë dhe një kokën qepë, sepse është rëndësishme që të bëjmë mbushjen e tortës të kripur. Pra, okay. Me një kokën qepë, me pak pudra dhe majdanoz, ne do të shkojmë gatuajmë direkt karrotat që duan kohën e tyre, dhe pastaj do i bëjmë krem. Megjithatë mos keni frikë, sepse për qepën mund ta prerni julien se do grihet pastaj do bëhet krem. Tani, siç e kemi këtë brumin këtu, do shkojmë edhe shtojmë miell avash avash duke e përzier me dorë. Edhe është bërë brumi super fantastik. Tani, heqim këtë talerin që nuk e duhet. Hop. Epa. Shtrojmë pak miell këtë tavolina. Heqim këtë miell që nuk e duhet më. Tani, duke nxjerr, opa. Merë një lugë për da hequr, sepse mund të pritën i ke thika e mikse, që ke një shumë shumë shumë. Tani, marim i lukë që nga to, arti më në lepirë, se më një rëkoma. Hale. Edhe, shkoj me, heqim gjithë dhe brumin që kanë gjerit gjitur, sepse shumë i butë, tani do shtojmë në mjedhin avash avash, deri sa të bëjmë, ashtë të forë sa ne të duam, që të kemi më të thjeshtë, bazë shijeve personale për përpunimin. Ok? Hop, hop. Iku kjo. Të bëni brumin. Doko, kjo kjo pash më parë të tigani. Pak vaj. Jupra. Hole. Për kremin e karotës. Jeni vaj. Unë doko du bëj hedhë krip dhe piper. Qepën dhe putrat. Dhe krip. Prap mjë dhe siper. Ma iq pak orën të lutem se i bërë të bishë. Okej, okay, ata bëj si skifteret? E jo, fëtë ke shurtari, jo ke gjebi. Nuk jam skifteri mirë, se nuk di këmë të hakim. Jo, jo, pejt. Kjo këtu, edhe këse kjo, hiqet edhe kjo. Shumë e komplikuar për mua. Baga, është mjë dhe janë të skifter. Okej. Okay. Abra, gada, abra, nuk kam orë. Iku. Shikoni qëfar brumi lezdet që më ka dalë, super i but. Thjesht do, do e forcojmë i qikë të një, duke e përzirë, vash a vash. Duke e palosur, hop, është bërë shumë i përpunu shumë, hopla, yes, hople, hop, hop, hop. Ndërkohë si që thash, pudrën, qepën, pak fare rozmarin dhe super gjithashtu rosmarino. Pak majdanoz. Yeah. Mua më qëroj qepa, pa të qenë shumë e egrë. Gjithë qep janë shumë dhe egrë. Yeah. Shkoj që brumi fantastik, i përpunushëm, shumë shumë mirë. E tani, si që kemi, si që bëjmë, dojrejmë pak fare të pushojnë. Ja, dhe t'japim edhe pak mjëllë që të marrë qik më fort. Hop, hop. Pa shumë rëndësirë me pjesë e mikseri që mos e shkryje gjalpi edhe pjesë e përpunimin me dorë tjetë shumë e shpejt. Që mos e në shkryje gjalpi fare. E që t'bojt super i përpunushëm. Hopla. Hop. Orën dhe karotat. Marrë gjithë mjëllë që kemi këtu. Ja ku kemi super brumin. I edhim dhe majdanozin e rozmarinë. Yeah. Si doli brumi, brumi është fantastik. Do tjetë pak elastik. Por jo shumë. Mi e thot jetë i përpunushëm. S'kemi nevoj për elasticitet. Në e thonë kure hapim, na majnë formën së më mirë. Dhe tjetë super. Pra, tani, si që kemi, e mbyllim pak fare me pelikula, e lejmë të pushojnë pak fare. Ja. E bëjmë top. Hop, da. A që kërë kërë pelikula? Dhe kërë të karota të jedhim dhe uj, që të zihet, dhe sa të bëjmë një krem fantastik dhe pak homogen që dhe të tjetë pak i densur. Super. Ola, mbyllim brumin. Ka që brumna duhet për një tortier 24-she nga to tortave. Edhe e lejmë pushojnë qike frigoriferi. Voilà. Ja pra ku jemi. Kremin e kemi pothuajse që po vazhdon në rrugën e tij, gati. Dhe tani do merremi në një tigan tjetër të skuqim pak pancetën, pak korpudhat, edhe shpinakun, edhe shpinaqin. Yeah.
Por të pancetat, kjo është një pancetë e thymosur, është deri, por mund të merrni edhe panceta viçi kush nuk e ka dëshirë. Yes. Kan një kocë vogël këtu, prandaj duhet ta eliminoni se mos të rrezikojmë të një thyrje dhëmbësh. Një thyrje dhëmbësh është gjithsesi është i bezdisëm kur është i bezdisëm si plastik produkt. Okej. Okay? Tani pastrojmë çik vendi. Jo, la unë do merr me prerjen e kërpullave. Nëse jeni dy veta receta do bëhet shumë shpejt, nëse jeni tek fund, avash avash do bëni brumi, avash avash do bëni kremi, avash avash do bëni gjitha. Tani, heqim dhe këte. Pra e presim pas pancetën, si që kemi të fjet hola, e presim zhulljen me copzat vogla, se panceta kushkoj me skuqin, pastaj lëshon një aromë fantastike. Për t'i lopa. Ishte si dërkutja, për t'i lopa? Si lopa, kam dashur unë të bëhë si lopa. Jam shumë i lundur që jam si viç. Dhe me thonë, kemi dy vite që i përpiqemi që të dopsohemi, po. Qa di bërë? A që i beshtirë? Kur bërë recetat njëra, nuk mund t'i rezistosh, pandaj. Qida mos dhe i provosh. Mendoj dhe zoti madh nga shikon nga njëra, dhe thotë keni drejtë. Qika mund t'i që gjdo vend, shkuam më ke një vend ku nuk u lejon të më fut makina, edhe në dëllë polici. Kur bau njoti, ta u t'i e që i katuan ta, edhe gjithë njëri që do t'le me kalu ose do t'a bëj këtë ndero ose do t'a bëj këte, por do më sjedhesh një recet i lidhe. Të di, i kam bërsh një 3.000 pjata gjithë me në Tiranës. Mua një zonjë të kom shjedhë thot, do më bjabesh një libro ose s'le me kalu në rëtë që të zonjë. Qa që të lajnë borgje të vashavash, gjithë? Në që këtë vishni me të? Po t'ash problem, Lim. Shumë rëndzishme të një. Kërpullat i presim sa më të holla. Shikoni çfarë prerje? Prerje shpejt. Opa. Tak. Pra, siç e kemi edhe kremin e karrotës në anë, vetëm një gigant tjetër shkojmë të skuqim pancetën, por do ta skuqim me pak fare gjalp. Wow, shkoj të marr aromë akoma më të mirë. Shkoj sa të holla sa të bukura, si letra. Spektakël. Ule. Ta i kërpura do i presim, përstaj të i marinojmë qik veçmas, para se mi hedhë këtë panceta. Thjesht me krepë dhe piper, që të lëshojnë ato ujrat. Voila! Panceta të mosur është fantastike. Apo e më qik shuar? Jep një aromë akoma më të theksuar. Gjithë kremit, gjithë tortës që të bëm. Yeah! Shko sa mirë fred. Tëka, dhe me sy në vëllë. Preva. Jaho. Presi me dhe një. Dhe presi ajo, ujku me delet. Që ishe kjo e ujku me delet? Që i thonte, tu tal një bari, i tha, si, kara ujku në delet, gjatë më si përmena në delet. Edhe i thot pas taj shokët, e mësë u tala, a ju qonë dhe me vratë të pa delet. U tala, ku i rame për të ujku në delet, nuk u shua, përse po talet kjo. A i të vratë të delet. Për ndër dhe ti, do bësh finta si ku po prite, po një ditë kur të pite me vërte nuk do t'jap, nuk ka ku do t'jap, a për se po t'alë dhe t'alë. Po që kur prema me vërte, o që? Da! Ku është ujku? Pra, me muzik, du që ka duni me muzik, e dini që dani recetën më të mira, për nuk e dini? Në me ishë muzik që u pëqen, jo muzik që u reni. Se përshem po t'gatuju me muzik klasike, që të pëqe fare, do të bëj një ritëm shumë që diqëm. Ose ne fjem bëjmë thjesht DJ. Alor, këto kërpurët përmajmë mrapa se kemi kërpurët për të gjithë, s'kemi në bëjmë më. Pra, e skuqi mirë pancetën dhe pastaj hedhim direk kërpurët. Pra, shkoni kërpurët se fantastike që janë. Që këtu ku janë këtë taljeri, i hedhim pa krepë sipër. Edhe mi perosim. Yes, sir. Dhe direkt tutë e panceta. Yeah! Vaj! Shfararo me panceta, shiko kërpurët se të bukura, edhe kur skuqen dhe kërpurët, do i shtojmë spinakun, spinacin, si thua, spinak, spinacin, spinacin. Ore! Tani, këte e heshim që nuk në duhet ma. Ha. Kemi stampun e tortës. Marim i topës gjallë. Përdojnë nga do gjallë për atë e ardhën nga jashtë, që kemi shpjegu shumë herë, sëpse. Gjallë di barë, pa ndyrë. Oh, la la la. Do e kalojmë gjithën me gjallë edhe me pak mjellë.
shumë rëndësishme. Sa kemi gati, pastaj për brumin. Jeni pak fare vaj të kërpullat, se kërpullat ka veti që thithi pak vaj. Gjënë si spungjer. Dhe me thonë, njerë ka pyt një qef, tha, ishte prova për më marë në punë, po jo, tha, gatuen do të pa të gjanë, pa vaj, tha, i tha që po. Edhe, si pas ti, nuk u gatunin me këshu me pa vaj, edhe pasaj kur i poshme në zjarë, i tha, gja kjo gatimi pa vaj. Edhe nuk e di ndi që ka e di, edhe mori punë pasaj. Prandaj, ka dy mënyra. Tani ka ndajshu teknika treja, po dikur ka qenë një shprehje që thoshe, gatuen do të patinxhanën për vaj? Jo. Mua ka qenë edhe vërtet, të thonë drejtën. Mua më pyeti njëri atëherë që morin punë, tha, qi, që më tha, a din bësh për spagheti arrabbiata. Po, me thash. Edhe dje, po nuk dje? E kalove provën, direkt. Normal, spagheti arrabbiata është një nga pasat më famous në Itali, në të një orat. Kripë dhe një fer. Hapa, është paka shumë nivelli karbonarës, po karbonarës bërë më e famë shumë i qi, por gjithë e njohin edhe rrabjatën. Dhe më thonë, më gavënë me nerva. Karbonarës shumë hot. Kemi pra, kërpudhat, i hedhim dhe spinacin, dhe pasaj fokuzohemi direkt të pjesa e brumit të tortës. Kemi brumin, brum. Ndërko më saroni, furë ndezur, ja. Pasaj, pse e holla këtë tasi mjedhin, kur e di që këtu do hapa te, mund të shkuam tuk e tavullina direkte. Shkoni, gjalpi gjetë vetë mjedhin që duhet edhe jemi gati masaj për të vendosë brumi siper. Yeah. Tani, kemi shkoni që farë mushës fantastike, këte do e bëjmë krem, super. Pra spinaci në shkujim shumë pak, sepse si që dini spinaci lëshon shumë ujë dhe në shduke të duhet të farë. Tani, tavullinën me mjedh, dhe mosaroni pecin, hapjen e direkt të petës famoze. Pas të brize, brumi brize, brum brize. No? Brumi brize. Pa ka shumë gjitha më parë, është brum si ajo i krostatës, dhe më kur bëjmë ato tortët e ëmbla, por me krip, o drejtet me krip. Hop. Shumë e bugur, shumë e elastik. Teknikat më të shpejta për të bërë një brum brize. Tani, pecin. Jeho! Nuk e ka bëj kur, kur e hapë zëtarën që pari që ditë. Tani, duhe përhapim se më mirë, sepse pasaj du marim formën e tavës, edhe du i bëjmë edhe bordurat, shumë rëndësishme. Opa, opa. Koni sa bukur hapet, elastik, por do t'a lëvindi pak gjitha ndej. Kini kujdes. Do koni e ta, syim dhe tre kokra vetë, që na duhen t'ja shtojmë me një anë pasaj gjithë kremrave. Upla, upla. Upla, upla. E përhapim sa më mirë. E si edhe këte. Yes, sir. Upla. Si e ma të di? Më shumë mirë. Edhe veza po rritët mirë. Ole. Tani, si që kemi, aja shumë, e presim. Nuk e kuptuar kur pse e majnë këshu kur e rrafin vezë. Se është më e thjeshtë. Ma, unë e kam thjeshtë dhe këshu. Thonë që lodhët më pak krahu gjasme. Ja, e hoqme këte. Tani, kemi brumin. Si të hapim brumin këtu pa e qa? Shumë e thjeshtë. Marim pecin. E rumulla gosim ke peci, hajde këtu, shpejt, hok. Edhe, tadaaam! Dhe bëjmë televizin sa më shpejt. Këtë marrë dhe pak mikserin, sepse të na duhet që të grim edhe kremin e karotës. Karotas! Të dhe sjet direkt këtu. Hop. Pra që shikoni bët formohet forma e tortës, dërko të karota di hedhin pak krip, që nuk i hedha fajnë fillim, gjithmon i hedhin fund kur reduktojnë kremrat, gjithmon, dhe pak piper. Hopla. Dhe shkojmë e grim me mikserin. Super mikserin. La. Dërko, këtu cepat përbojnë super. Ole. Hola! Fantastik! Zung, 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 zung!
kemi vezën. Hop, rri këtu. Kemi pancetën me spinak edhe kërpulla. Do i shtojmë gjatin parmigiano, duke grirë. Po kësaj radhe grirë me copëzët e mdhaja. Hop, hop, hop. E grim kremin dhe sa të bëjmë... E grim kremin dhe sa të bëjmë krem. E grim karotën dhe sa të bëjmë kremin. Të një shprejhe a la nërë ndoka. Do të më kërkoj drejtën e autorit. Ja. Gjithë 100 gram që në djathit. Grijeni sa më mirë. Hoparop, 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 hoparop. Kujdes gishtat, masqironi edhe gishtat. Vash a vash, merrni me të rëzi. Okej. Okay. Tani, si që kemi djathin, e edhe to ku kemi spinacin. Shkoni sa e bukur, edhe ngjyra është fantastike, kemi të karotës. Hore. Dhe shkojmë e shtojmë dhe këtë tigani aty, që ti bashkojmë gjithë produktet bashkë. Ja, dhe pastaj do i hedhim brenda të bushet edhe do e fusim ke frura. Pra, majmë një luk, një garushde. Marim edhe vezet, marim vezet, vezet, do me vezet, vezet. Vezet janë këtu. Ajde dhe. Pra i hedhim direkt kremin të këllimisht. Ola. Duke i hedhë krem karote. Ja dhe lukën. Ja ho. E përzime, vash a vash. Pra brumi do tjetë jo shumë i ujosur. Ujosur, jo shumë i butë. Jo shumë i butë, jo shumë i lagur. Jo shumë i lagur. Kjo është perfekto. Do tjetë perfekt. Dararararan, tan, tan, dararararan, tan, tan. Do të glajtë. Tin, tin, tin. Tani edhe pa fare, mësë që mjafton. Tani, duke përzi, shtojmë edhe vezën. Por përzini shumë shpejt që për çështje mos gatuhet veza, prandaj do të përzihet shumë shpejt. Që të bëhet brumi super. Joho, super kwa. Gati. Pra si që kemi. E hedhim direkt këtë tortira. Joho. Mos keni frikë se nuk hapet dhe pastaj kur shkojmë e gatuajmë në furrë, ajo do pikset, do bëhet super super e mirë. Do pikset nga veza. Dhe prandaj hyn në funksion veza pastaj që pikset të gjitha. Da da da, shtypim mirë cepa që ti ulim nivel të tjerët. Tak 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 tak. Gati, furr 15 minuta edhe jemi gati për të shijuar. 40 gradë furrën. Pa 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 pa. Dhe ne me zi po presim që të bëhet. Ta provojmë. Sepse, si që thamë më parë, jemi në dietë, por oreksit nuk i themi jo. Edhe kjo që e më keqë të pastrojmë dhe. Ciao. Tortë kripur me karota. Për brumin brize ju duhet 100 gram gjalp, 200 gram mjell, 70 ml ujë ftoht, një vezë. Për mbushjen ju duhet 300 gram karota, 100 gram kërpuda, një qep, 70 gram paçeta të mosur, 100 gram parmigiano, 100 gram spinach baby, 30 gram rozmarin, 30 gram majdanoz, 2 thepi hudër, 3 vezë, kripë dhe piper. Kini kujdes tregojeni kalamajve se si bëhet procedura, sepse pastaj mund t'ju ngelin si quhet. Vendi dhe i gafore këtu brenda. Ja, super, super të mira. Dhe një akrep du. Të provojmë biskotën. No!